Edhe këtë shumë po më pëlqen sa që kam vendos të rri në Kosovë, edhe ka një javë që unë jam shpërngu në Kosovë tash. 400 euro, 500 euro rrugë, si mund të kryesh ti, si mund të blesh një banesë tane, si mund. Sfida kryesore ishte leku. Pse hin banorë në Big Brother? Për të bërë të famshëm. Në që se ti më kërkon tre finalist, si emër, është Eliona, Londrini edhe Klodi. Është një show. Publiku do të ta ketë parasysh se është një show. Ka shumë pak kohë që jam bë axh, për shembull. Është një moment jashtëzakonisht i bukur. Ky libër flet për mu, po gjithashtu flet edhe për bashkëmoshatarët e mi. Në momentin që je drejt, edhe suksesi ka me të ardhë natyrshëm, kështu që çdo e mirë që ti e bën të kthehet e njëjta që është botë edhe me të keqen. Unë e kam një video në TikTok ku jam tu e luj rolin e një djali. Edhe këtë unë është more që kjo jesë, se nëse vetë si aktor tenton me punu edhe me bo një jetesë, është pak e pamundun. Fama më ka shti mu kthy prapë në atë Venerën e vjetër. Baticat dhe zbaticat e jetës, po që jo të dorëzohem, tham që jo, sot po e lanë qëtë punë, jo asnjëherë. Vjet janë veç numrat. Ëmël, të dielën në ora 10.